Rruga e re në njësinë numër 5 që lidh rrethrrotullimin me rrugën Robert Zhvarc do të jetë gati brenda muajit dhjetor për banorët e zonës së Komunës së Parisit. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj tha se rruga e re plotëson standardet më të mira perëndimore, duke ofruar kursi për biçikletat, vrapuesit që do të lehtësoj lëvizjen e këmbësorëve dhe automjeteve. Qyteti do vazhdoj. Besoj që për ne është fat dhe privileq që jemi në krye të këtyre punëve dhe besoj që pavarësisht bindjeve politike që kemi, kjo është një rrugë për të majtë dhe për të djathtë. Do eci në këto kursi, në këto rrugë biçikletash, do hedhin mbeturinat, do ndriçojnë nga ky ndriçim lehtë, do shkarkojnë nga ligjëndët e tyre, të gjithë, si të majtë dhe të djathtë. Dhe ka ardhur koha që qyteti të fitojë pikërisht këtë pjekuri për të mos bllokuar projektet në varësi të bindjeve politike apo për agjenda të ndryshme që përdorin mish për top këdo që ndoshta është hallëxhi. Nga ana e tij, deputeti Pandeli Majko vlerësoi vëmendjen e Bashkisë së Tiranës në përmirësimin e infrastrukturës dhe jetës së qytetarëve. E pajisur nga të dy krahët me kursi të dedikuara për biçikletat, rruga e re ndodhet në zonën e Komunës së Parisit dhe lidh rrugën Tishdaia me rrugën Robert Zhvarc në kryeqytet.